selam aleykum një ndëgjues pyet a thot a ban me fal namaz kaza. Kemi tek edhe për para sa i përket namazit kaza, nuk ken argument që i ka namaz kaza përveç se ai cili ka kran gjum, i ka kalu namazi e pastaj as gjum, për këtan ka kaza. Dhe me thonë që i ku zgjot e fal namaz. Thot më kira atu, po unë e ca kam hek sabatu u zgjum, po shti si ti mshoj gjumit, ku atë qona qa telefon, një vlaj dash musliman, po ti duesh mu zgjum. Dush mi morë se bepët, pastaj nëse ndodhë dë njëherë, kalon namazi, ku të zgjo është falës. Apo nëse arron një namaz, ku të kujto është falës, për këto dilloj njërës ka kaza. Për qërë, nuk kënë argument. E kam parasi shtot njoni, po unë e kam ledzun sa Said Bukhari ka kaza, kjo ka qenë edhe anullu me zbriqen e ajetit të namazit të frigës, edhe këta e kanë komentuën shpesh herë këtu në studio, edhe vendeve qera, nuk e shof do më thonë, të arsish me tash mu zgjeru ma shumë kryesore, fal na file nëse ke namaz në kësan lëke, fal na file se për nga meri sasem ka thonë në ditën e gjikimit Allahu i urnën me laqë dhe thotë shiqone ki si ka punën me namaz, nëse ka të medë, nëse ka namaz pa fal, atër e thotë shiqone a ka na file, a ka sunet, nëse ka sunet e thotë Allahu banja sunetet e tire namazin na file farze edhe ja plëcuj në shumë.